Nisma e Bashkisë së Bulqizës për të dhënë tokat e Fondit Pyjor Kullësor për ndërtimin e parqeve fotovoltaike po kundërshtohet fort nga blegtorët. Këta të fundit thonë se në një kohë që numri i krerëve të delve, dhive dhe lopëve në të gjithë vendin është në rënje nga viti në vit, zënia e kullotave me parqe fotovoltaike do të jepte një goditje akoma më të rëndë sektorit. Hamza Marke është një nga blegtorët më të mëdhenj në zonën e Bulqizës. Ai ka fermën e tij me 550 krerë dele, të cilat i kullot kryesisht në zonën e Gjericës. Po blegtoria është dashuria e madhe që kemi, është dashuria e pasioni që kemi gjithë jetën tonë për blegtori, po përpiqemi. Ne kemi dëshirë t'i majmë. Mirë, po pengesat janë shumë të vështira, pengesa kemi shumë, sidomos nga ana kullosës. Se kullosat që kemi këto kojrit e fshatit që kemi ne, diku janë zonë, diku po i zemë për panele, dhe e kemi frikë që t'investojmë, të hesim më përpara për investim, e kemi frikë. Dëgjesa e fundit publike e zhvilluar nga Bashkia e Bulqizës për dhënien me qera të Fondit Pyjor Kullësor subjekteve të interesuara për ndërtimin e një parku fotovoltaik e ka shqetësuar blegtorin Markja, i cili thotë se nëse realizohet do të detyrohet të shes delet. Unë kërkoj nga shteti vetëm të gjithë kullosat që kemi si fshat, kullosat që na i në vi bashkia dhe të na jap ne me qira, kundrejt një pagese, se ne po paguajmë tokat e privatëve gati 5 fish. Blegtori kërkon që bashkia të jetë në krah të tyre për të ndihmuar zhvillimin e fermave si e tija dhe jo t'i detyrojë ato që janë aktualisht të zhduken.